është për të marrë në konsiderat ndonjë incident tani, do ta themi këtë gjë, sepse si e thoshte Pandoli më mirë se të gjithë që edhe kur jep një lule një greku, edhe kur t'jep një grek një lule duhet kesh kujdes pse e dha. Dhe sigurimi i këtij ambienti dhe garancia të paktën pas autoriteteve duhet parë në aspektin që nuk është mjaftueshëm. Po besoj Rama duhet të ketë marrë vetë parasysh se duhet të ketë marrë masa autoritetet tona dhe të sigurisë së kryeministrit, se ndryshe ai nuk mund të shkojë atje, hajde po shkojë po dal në një fshat në cep të Shqipërisë, po është në Afin dhe nuk është. Jo vetëm në Afin, po është në stadium, mosa. Do më thënë, është shumë bërtitëse si shfaqe. Besoj që do jetë një nga manifestimet më spektakolare politike, mos e them më spektakolare jashtë kufive të Shqipërisë. Ska ndodhur në një. Madje tjetër e shumë bukur, edhe do ta kishte vështirë edhe në Tiranë, në këto momente të mbushte stadiumin pa bërë listë prezencë në përndërmarje, do më thonë. Edhe palatë sportit Aslan Rusi nuk do të bënde do të, sepse atë që presë unë është do jetë një egzaltim aty tani, aty do ketë egzaltime, do ketë shpalosje të edhe të patriotizmit, do më thonë, sepse unë e shikoj këtu, ja, unë e kam për para këtu, do më thonë, rritet në mënyrë, do më thonë, të frikshme, numri atyre që vazhdojnë bëjnë like, bëjnë komente, 823 share vetëm këto momente. Do dhënë, a i një se ka dhërë, sa ka ajo, jo, ka 2 dita ajo që ka datë, do dhënë share, se nuk e bëjnë vetëm socialistët atë, ajo duke që ka një interes në të komuniteti i shqiptarve në Greqi. Po. Dhe jo vetëm në Athinë, po përthemi në gjithë, grupe, në gjitha fshatrat, apo qytetet dhe ato zonat ku shqiptarët janë, ka njëftuaj që do shkojnë në këtë, dhe unë them 10.000, jo 10.000, pa tje kam përqenë më shumë, se 10.000. Shiko, ka dhe një diçka, në përgjësi e migracionit ti zbehë në gjyrat partijake, po që kosh këtu për shëmbu, shkon në të zënë Micotagjës, i cili është i djathë, shkon në zonën e Drobullit, po ata që dalin janë të majtë të djathë, grekë. Sigurisht. Sepse në Drobull fiton, ka, do vëllën, e majta më shumë ndjekës dhe votues. Ben, të kthejmë një qik të votimet në Maqedoni. Ndoja, që ose do ma leone e këtë. Po, të lutëm. Ju e thatë shumë mirët elementi, po ndoja të shtoja që Shqiptarët dhe Rama e ka thënë një direkte. Dhe shikojmë pak edhe si në cirkë, zotin Rama, si një shfaqet madhe, ku zotin Rama si mjeshtëri one man show, mund të diti elektrizoj, duke lënë shumë pak elementin politik, më pak atë nacionalist, duke folë për Shqiprinë e të ardhmes, sepse këshu i lëbyrë mendjet e njerëzve. Dhe duke kanalizuar këtë pjesën që ai di ta bëjë shumë mirë të ngritjes hovit njerëzve me gjëra shumë si mendon që do fokusohet sa e bukur është Shqipëria, mund të ktheheni, bini eksperiencën tuaj. Dhe nuk do ngatrohet në nacionalizëm dhe në... Besoj që po. E para, sepse nuk di ta bëj nacionalizmi, sepse nuk e ndjen nacionalizmi. Dhe nuk është aq e elaboruar për të trajtuar tema nacionalizmi. Duhet të jesh shumë i thugët dhe shumë i sakt. Por është mjeshtër për të drejtuar vëmendjen për gjëra që nuk arrijen. Është pjesë e mjeshtërisë. Dhe mbi të gjitha, e tha Landi pak më përpara, këtë sezonën që i la publikut para dy ditëve, e shumë e kujvoke që sot e kësa dite njerëzit presin dhe aludojnë për emra, pak të ndoj zbusim me shqiptarët atje, për të thënë që Shqipëria është krejt tjetër. Shqipëria nuk është vedhëm këta korruptuarit që hanë kumba mbas kurizitim. Maqedonia, po. Atëhere, të bëj një panoramë, si që kam parë, unë ti e një njësë shumë i mirë Maqedonisë, dhe unë me thënë të drejtën ka pak kohë që e kam shkëputru vë mëndjerën, por ajo që do doja të thoshnja, është që më bëm përshtypi gjatë të tërë 30 detve. Një elektorat
i cili në vend qytetërinë të i bashkuar, në çdo vend të botës, do ishte një minoritet i tillë, do ishte i bashkuar në një komand, ata nuk janë. Janë të ndarë në dy pjesë, është një elektorat fluid, i cili çuditërisht me gjithë shqiptar, ndryshon her pas here krahje, rështim. Kemi një fraksionizim, një ndarje, një copëzim shumë të madhë të këti elektorati. Imagino se cili koalicion, qoftë ai blen, qoftë bashkimi për Europën, po, tash me kishe nga 8 partijë, se cilja paga shumë, dhe vëre edhe një ndikim të madhë të Turqisë, sidomos me element të kë vlen. Po, të sotë i Kasami janë më të dukshme ato. Po, ajo që dojë të thoja është mund të logjikoj me induksion nga ajo që Zoti Mickovski paraqiti. Ka paraqitur tre pilastra mbas fitores, së pritshme, të arsyetueshme dhe të arritshme. E para ka qenë problemi ekonomik, i dyti ka qenë krimi dhe i treti integrimi në përmjet bashkëpunimit në koalicion. Me këte i kanë thënë gati të gjitha, që do të thotë, do lënë largë pak problemin e ndryshimeve kushtetuese, do futen në problemet ekonomike. Pse? Ndryshimet kushtetuese, që vajnë shikojnë? Po pra, këtë po ju them, u duheshin të paktën 80 vota në parlamentin e tyre, me 120 vënde që të bëheshin ndryshime, po vetë ata nuk janë inisiator të këtyre ndryshimeve. Ndryshime për çfarë? Jo, ndryshime është thjesht në preambull, për përfshirjen dhe cilësimin e pakicës maqedonse si shtetë formuse. Kjo është gjë kryesore. Do ndryshojmë pasaj dhe disa gjëra tjera për problemin e krimit. Pakicës maqedonse apo shqiptare? Maqedonse. Pjesa shqiptare është shtetë formuse. Dhe kom, nuk e di se si është përcaktimi real i kësaj. Por, përsa i përket Shqipërisë, përshka këtë madhësisë së numrave, përshka këtë marveshje së orit, përshka këtë udhis, ku një merit madhe, duhe më postuhe me ka BDI-e, shqiptarët i kanë arritur caqet e tyre. Por, ajo që thoni ju, ka lidhje realisht me korupcionin e frikshëm, ku BDI-e dhe LSDM-e identifikohen, shqiptarët identifikojnë BDI-në, dhe vetëm të themi një fakt, për shembull, që janë në syrin e ciklonit njerëzit e afërt të Zotit Ahmeti që kanë ngritur bizneset të fuqishme në Shkup dhe të Zotit Grupi. Prandaj Zotit Grupi ishte aq patetik me pjesën tjetër, megjithëse meritonin, sepse janë formacioni dytë përsa i përket numrit të votave. Interesant. Kjo është shmangur. Do të thonë kishin të kaluar edhe kishin të kaluar LSDM-n. Ata duhet të konceptojnë krejt ndryshe LSDM-ja, se LSDM-n si ka ikur dhe një nga fraksionet dy nga partitë vogla, po që morën nga gjashtë. LSDM-ja, po që morën nga gjashtë. Dhe është pjesa ultrase e të majtës. Çfarë duhet të them? Janë komunistët? Çfarë? Jo më shumë. Janë më shumë që afrohen drejt qendrës së kësaj. Çfarë duhet të them? Ka një problem ekonomik që Maqedonia e Veriut e shikon përballë syve. Ju e dini para 4 vjetësh, deri 5 vjetësh, ata qofte nga reklamat që bënin tek CNN-i, ishin vëndi më mikpritës me investimet e huaja, për frimë popullësia dhe me përqindje në GDP. Tashmë, janë vëndi fundit, do më thënë dhe Shqipëria është me 6.7% të GDP-s investimet huaja, dhe ata janë bas nesh. Dhe kjo ka shkaktuar rënje